Botime Akropoliri, sjellin pran jush në muajin tetor, librin Heroi për ditëshmërisë nga Delia Steinberg-Guzman. Tek libër, lexuesi do të njihet me vlerën reale të heroizmit të përditshmërisë, që na frymëzon të arrijmë objektiva në jetë. Nëse do të shfletoni faqet e këtij libri, do të gjeni zbulesa të habitshme që do të hedhin dritë tek problemet tuaja. Do të zbuloni se keni shumë karakteristika të atij heroi të vogël të përditshmërisë brenda vetes suaj. A e ndjeni heroin brenda jush? Zbulojini me Heroi i përditshmërisë nga Botime Akropoliri.